Në takimin me maturantët më të mirë të Fierit në gjimnazin Janaç Kilica, ministri i Arsimit Lindira Nikolla theksoi se reforma tërësore në mësuesi ka filluar për të ndryshuar situatën e krijuar në vite. Ministria tregoi edhe mundësitë që ofron ministria për studentëve mesatare të lartë që zgjedhin këtë profesion, ndërkohë nuk la pa përmendur edhe anën financiare e cila do të sjellë një ndryshim në rreth 40% për pagën e mësuesit. Thirrja ime është që të zgjidhin programet e mësuesisë, kryesisht nxënësit e mirë, sepse qeveria do të mbulojë të gjitha përmes sistemit bursave, shkollimin tuaj, të gjitha atyre maturantëve që kanë një notë mesatare mbi 9, do të mbulojë të gjithë tarifat e shkollimit, por ne dimë që do të bëjmë edhe një moment tjetër që lidhet pikërisht me bërjen e profesionit mësuesit një profesion të kërkuar. Kjo është rënd, ana tjetër, patjetër që është paga. Patjetër që ka një vëmendje dhe ky mandat i qeverisë sonë është mandati në arsim që ka emrin e mësuesit, për gjithë të arsye që thash, por dhe për angazhimin tjetër financiar që qeveria ka marrë për të rritur deri në 40% deri në fund mandatit pagës mësuesit. Gjatë këtij takimi, maturantët diskutuan me ministren Nikolla edhe për maturën shtetërore dhe kriteret e pranimeve.